Shkarkimet në administrat po të sënojnë integrimin. Alarmi në Komisionin Parlamentar të Integrimit e dha kryetarja Majlinda Bregu, si pas të thjes disa zyrtar të lartë akredituar me Bashkimin Europian, janë larguar nga ministrit për katë se pavarësisht se ishin përzjedhur dhe trajnuar si pika kontakti nga vetë Brukseli. Nga informacioni që ne kemi, zyrtari më i lartë i akredituar i 5 ministrive sot nuk është më në punë. Dhe si që u tha zonja Tabaku, edhe ju e dini tashmë, zyrtarët akredituar janë nominalisht pra me emër dhe me mbiemër, personi është i akredituar pra Bashkimit Evropian. Gjë që do të thotë që procesi në këtë fazë, kur 5 zyrtarë të lartë nuk janë më në punë, ndikohet jo për mirë. E ftuar të raporton të para komisionit, ministra Klajda Gjosha tha se bëj fjalë vetëm për një ristrukturim në ministri, por jo shkarkime nga puna. Në asnjë moment, ministrit nuk kanë hequr drejtoritë e integrimit europian. Ato janë ristrukturuar, por nuk janë hequr, nuk janë zhdukur, dhe personat të cilët kanë punuar në këto drejtori, janë ende aty, janë personat me cilat ne koordinojmë punën çdo ditë. Personat e akredituar si të CFCU-ja në Ministrinë e Financës, jam patjetër që do ke pasur ndryshime. Socialistët Orland Ballaj kërkoi ministres Gjosha të adresoj shqetësimet e gjetura nga kontrolli i lartë i shtetit në veprimtarinë e Ministrisë së Integrimit, kur kjo drejtohej nga demokratët. Si shembull, mori një kontratë lobimi ku pretendoi se është përfshirë ministria. Sipas saj kontratës që un kam këtu, duhet të loboj pranë institucioneve që bëjnë raporte për Shqipërinë, që raportet të jenë të mira. Realisht, kjo kontratë prej 400 milion lekësh e propozuar nga ministra e Integrimit Majlinda Bregu dhe e miratuar nga kryeministri Sali Berisha, duhet të jetë pjesë e një transparencë të gjerë publike për mënyrën e harxhimit të fondeve. Pranti ish drejtuesja e dikasterit të akuzuar, Bregu deklaroi se KRSH nuk ka gjetur asnjë shkelje financiare në ministrinë që drejtonte deri pak kohë më parë, ndërsa kontratën me amerikanën Podesta e cilësoi të rësisht të lishme, ndryshe nga ajo lidhur me Crown Agents nga socialistët. Zoti Balla mund kërkoj të hedhi helm, por për dijeni të gjithë, Ministria e Integrimit nuk është një ministri e cila ka patur probleme të cilat janë evidentuar në raportet KRSH-s apo auditit, çfarë do lloj procedure, përfshirë dhe procedurat e lobimit dhe kontratat e lidhura të lobimit, të cilat janë tërësisht në përputhje me ligjin e prokurimit publik, si kontratat të cilën zoti Balla ju referua me Podestën. Nuk ka lidhje me kontratën e diskutuar me Crown Agents, nuk është një shmangi nga ligji i prokurimit, Ministria e Integrimit ka qenë pjesë, por nuk ka derdhur lek nga buxheti i saj, sepse procedurat janë zhvilluar më pas nga kryeministria, ka bërë vetëm vlerësimin e tregut, por nuk ka asnjë shmangje në kontratën e Podestën, as nga dividendi, as nga TVSH-ja, as një trajtim diskriminues apo preferues. Bregu i sugjeroi pasuesës së saj të përpilojë një plan veprimi konkret për të caktuar etapat e rrugës drejt Bashkimit Evropian, gjë që sipas saj deri tani mungon.